pus. Ia! Do-t pus aty, ku nuk t'ka pusur ashi jo ten. Së pa, hajde. Hajde, hajde. Doktor. Mori. Ik. Mori. Të lutem. Mori. Hajde, moj. Doktor, të lutem. Mos ma qoni të kështatë më veda. Të gjashtë më veda. Po të lutem, ja. Ja, të lutem. Shtatë mëjetën e kam shumë i natë. Të lutem, të gjeshtë mëjetën. Të lutem, mos ma qotë shtatë mëjetën. Gjeshtë mëjetën, këtu më gara shtatë mëjetën. Të lutem shumë, e? Të lutem, doktor. Po të lutem shumë. Po ma të iksumë. Kam imunitet të tashë. Pa i ikë më me gjithë imunitet, bëjtë. Doktor, e kam shumë i natë shtatë mëjetën. Të gjeshtë mëjetën. O pushtë! Hajde tu mar pusht. Më gjeni i naç. Se më shpërzit jeta. Do të mysh vetë. Po kam rëndë shumë. U ta ngërdhic. U ta ngërdhic. Hajde të më rrip. O rrip. Më gjeni i naç. Se du me mytë vetën. Pse? Se kam rëndë shumë. Po unë kam ra vetë në dashurin. Ti? Po? Me ke? Me një burë. Pse më ka darë ligjin? Pirdë, pirdë. E? E, zhëtni! Zhëtni! Ma gjenj një ilaqë. Se më shmërzit jeta. Kam ra në dashurin. Ilaqë mizash. Atë bandërman. Po. E gjenj në kavajë. Ku? Në kavajë. Qërë ka vajta? Unë jam përmet më. E, me qina këtu në burg, shko ma bli një hamburger. Jo, ja, se pres trenit. E, taksi! Pip! E, ma gjeni i laq, se më shmërzit jeta, du të mysh vetën. Se kam rënë dashurin. Me ka? Me Lorin. Me Lorin e bukur. Ma ma lat me kryma. Atë bandërman. Po. E ka përfu dhe quri gjajës. Dhe shkoj për lesh. Po. E! A vujti. O? Pas ka vujtej. O, pëllic! Ma gjej një ilaq, se ma shmërzit jeta. Ha? Një ilaq, se ma shmërzit jeta. A të e në fjallë? Ha? Motrën, ush më ka morë kapetër. Qa ka nërë? Gjena! Gjuna i shkreti, kanë fotën dhe dhomë të izolimit. Aje? Aje do mutë? Mirë më mirë, po a më bën efekt. E? Po i ka fatë tabelën? Më zi ku kam ka pëllën? I ka në pëllën. Po ju marë, zbëni marë këtu mërë. Po në për dhomë! Në për dhomë! Në për dhomë! Fotën! Nuk i ki! Ti jo! Kam imunitet! Ti që nuk bindesh, do të bëj gjithë bërë të madhe. E diu në se do të më bëj gjithë bërë të madhe. Se jam i madhë. Shka më madhë, do të e pra madhë, i? Ike! Këta këtu jam të shqetsuar. Kurse me të dhomën tjetër, jam krejtësisht të qetë. Mosu më rëzisni se kështu është edhe për ne. Dikush ndjen? E? Dikush esë që do t'ja di fare. Taksi! U të shumë e shputi? Shijak! S'kom qëtë bëj, ishë bëjt rrugë është vitë. Fani merë! Fike, sinjalin e djatë se e kene n'hapu. Njerë zemi më mbore dhe. Zotit e potet. Kisha qift me ta boj qiro dhe makinë. Gjithë shokët e mi! Gjithë shokët e mi! Ka pjyp ma qinë vetëm tia. Ka
Kam qef për borta të mirë. Nuk ke mundësi që të me hypësh, se unë kam makinë vetë. Oh. E që makinë pas këti? Belgrad 1. Unë kam BMW 2. Sa keqi punon. E, di jo për kapetet të mëndi? Po dra? Kapetet, di jo? Unë jam deputet, nuk di që kam imunitet. Jo, se është puna se motrës. Si? Mu motrën? Jo, jo. Jo deputetet, që ju s'keni motrë ju. E, pra.